Doktor Berisha. Pra. Megjithatë, më lejoni t'ju bëj ndonjë pyetje, a? Po, do t'laun absolutisht. Po, faleminderit. Domethënë, megjithatë sot u vendos një standard moral. Dy ditë pas ngjarjes, ministri i Brendshëm dha dorëheqjen dhe polici i cili ka kryer vrasjen është i arrestuar. Kritikët tuaj thonë që ky standard nuk ka ekzistuar më parë. E përmendi edhe Rama, e përmendi dhe Leshaj 2011 dhe 21 janarin. Zonjë, pse përmendin ata trushplar, ju nuk mund ta përmendni. Pse? Ja u them unë ju. Të ju nuk jeni etiu. 21 janari, policia shtetit, në arkivën, ka marrë lavdrime të mëdha me datën 22 janar nga komuniteti ndërkombëtar. Për sjellje korrekte, kanë shkuar 120 polic nga ky bandit që kishte sjell njerëz me hujë, si ti tin ti, me revole, si që ke pa ti, dhe çdo shqiptar, për të gjuajtur kundër policisë. Një minutë. Jo, e drejt, po shqiptarët kanë parë dhe 4 viktimat që humbën jetën në bulevard të parë matosur duke qëndruar. Po ne jemi njerëz të civilizuar. Ne jemi njerëz të civilizuar dhe ne dimë ç'është përgjegjësia. Në qoftë se ne marrim përgjegjësinë e të tjerëve dhe a veshim policisë, pastaj ne bëjmë një fake news dhe trillojmë. Policia nuk ka plagosur asnjë qytetar. Qytetarët i ka plagosur, i ka vra, i ka po, garda e Republikës, e cila, Ilva, po, është ushtri dhe jo polici. Pas vitit 2013, ky Escobari, apo kështi themi, i ka ndryshuar ligjin dhe ka vënë varësi të drejtorit për gjithshën policisë. Por garda është ushtri. Garda ka patur tanke, ka armë tjera, ka krejtësisht detyra të tjera. Dhe garda, që ta dini ju, edhe ju e dini, dhe çdo ushtri në botë, ushtari ka vetëm një mjet për të mbrojtur. Armë, as nuk ka shkop, as nuk ka spray, as nuk ka ujë, nuk ka asnjë mjet tjetër, vetëm armën. Dhe, më fale, kjo vrat e këpragu i derës, u vran duke sulmuar një institucion kushtetus, kryeministri cilit i ati vendi ishte në zyrë. U vran, pra, kur sulmuar me makinë, të lutëm, jo se unë vjen mirë fare t'ja hapim, por t'ja veshish policisë 21 janarin, për atë çka ajo u lavdrua. Jo, nuk është për policinë, është për sjelljen e shtetit, se ju keni thënë që është vrasje shtetërore, e keni cilësuar këtë të 25 vjeçarit. Do vijnë tek shteti. Në atë rast pati mbrojtje shtetërore për vrasësit, që ishin në atë rast për ata që kryen vrasjet. Jo, një minutë, jo, s'është ashtu, jo, e gabim ju. Pa, prap, njëherë të ndalemi, i kreu policia apo jo? Jo, nuk ka thënë njëherë që i kreu policia. Nuk kreu. Tani vim tek shteti. Vim tek shteti, viu. Unë vi në çdo lloj çështje që ju të keni dëshirë. Po, vim tek shteti. Ke një raport të OSBE-s ti. Edhe të gjithë shqiptarët, Ilva. Edhe unë, të gjithë. I cili thotë se demonstrata pati agent pushtetin. Ke një raport të kryetarit të rastë ose bes. Nuk po du me folë tjetër. Ke një deklarat të një ambasador shumë transishëm. Kjo nuk justifikon viktimat gjithsesi, zoti Berisha. Nuk justifikon viktimat e çdo tentativë. Jo, falë, një minutë. Të lutem, shteti smirret. Nuk i kum nga zyra. Nuk jam si a ju. Trafik, a i dokumenti. Nuk i ka zyra. I qëlloj të tyrës, kam flamur, kam zyrë, kam gjuajt për revolën, kam pas pluma gjamet e kryeministrit, e zyrës kryeministrit, të dokumentuar dhe janë dësot, fotografit. Sigurisht, por pritani ka i nëshim të madhe, dale,
Pra, me 21 janar, u mbroj shteti nga banda të paisur me huj, të paisur me mjete, me armë, me kallëp dinamiti si që janë pa. Që nuk vërtetuan asnjëherë, as nga organet e drejtësisë, nuk u vërtetuan asnjëherë që ishin të tilla. Cila su vërtetuan? Po ti hap, shkon në arkive, në fal të lutem. Kallëpët e dinamitit, eksplozivi, nuk u vërtetuan. Të lutem, një minutë. Jo, një minutë. Morë po, jo, tani, marëm të shutaj, është mirë si ko. Në qofë se nuk duhem, qofë se do mi të themi faktet vërteta, duhet i marim në rralë. Po. Kene të gjitha pamje televizive ti banditin me revole. Dhe arë bandit, sa për gjeni, e kanë kadër që amatos të kë zoguizi forcat polisore. Ke sa të duhesh ti, merë kroniken, se si kërsasin lokumat e dinamitit. Merë kroniken ti, se si sulmuat në makinë dera e rëthimit të kryeministrisë. U sulmua po jo. Garda ishte në mbrojtje të institucionit. Garda nuk ka asnjë tjetër përveç armës. Dhe, si që ka faktuar, ish komandanti zjarit të gardës atë ditë, që sot është sekretar partije Jedi Rams në Burrel dhe kryetari bashkisë Burrelit, nuk ka patur asnjë urdhër për të qelluar. Asnjë urdhër. Sepse garda nuk merr urdhra për të qelluar. Garda vepron sipas ligjit. Tani, vim